Konkurrentja tjetër që vazhdon garën është Ëngjëllushe Zuniqi. 26 vjeç, e lindur në vitet e vështira, 1998 në Kosovën e luftës dhe më pas është arratisur në Gjermani së bashku me familjen ku po jeton aktualisht. Që e vogël ka patur pasion muzikën, di t'i bjeri kitarës dhe vallzon. Rumina Ivezaj, 19 vjeç nga Tuzi, e lindur dhe e rritur në Gjermani, dëshiron të studiojë për polici, kriminale sigurisht. Hobi i saj është palestra, yoga dhe udhëtimet. Motoja e saj, çdo ëndërr mund të plotësohet vetëm nëse beson nga thellësia e zemrës. Konkurrentja tjetër që vazhdon, Megi Shehaj, 22 vjeç, lindur në Angli dhe ka përfunduar studime në Universitet King College për shkenca biomedikale. Njëkohësisht ka një klinikë estetike, sepse është diplomuar në të gjitha zhanrat e estetikës. Që e vogël ka marrë pjesë në konkurse noti, kërcimi, patinazhe në akull, di t'i bjeri pianos dhe flet 4 gjuhë të huaj.